live nga Zogu i Zi, një taksi sapo ka shpërthyer në flak. Është përplasur me një makinë tjetër dhe më njëherë brenda pak sekonda ka shpërthyer në flak. Shohim pronarin dhe një person tjetër që mundojnë të shuajnë flakët. Ka panik edhe tek drejtuesit e tjerë të mjeteve të cilët duan të kalojnë sepse rrezikojnë. Si të shihet, taksia ka shpërthyer në flak më një herë. Sa po është godit? Regon më lajt, më lajt. Makina është duke u shkrumbuar nga flakët. Jemi live në këto momente të dashur ndjekës e News Bomb. Shohim taksistë të tjerë që mundohen, kanë sjell bidona me ujë për të shuar flakët. Shtëllungat e tymit shihen në të gjithë zonën.